Poezia me titullin Dukesh shumë frymëzues, i admirueshëm dhe madhështor, o popull. Dukesh shumë frymëzues, i admirueshëm dhe madhështor, o popull kur gjithë krenari e dinjitet proteston dhe u tregon vendin ca qeveritarëve arrogantë që kujtojnë se mund të të tallin dhe sjellin vërdallë. Ti je burimi i pushtetit dhe fuqisë së tyre dhe mund t'i largosh kollaj nga karriket këta rrëmbythje, sado të hiqen shpesh si mbretër e perandorë dhe sikur kanë fatin e jetën tënde në dorë. Mos prano të t'i rrëmbejnë lirinë dhe sovranitetin dhe ta degradojnë, keqpërdorin e shkatërrojnë shtetin. Sepse kjo farë e keqe mund të bëjë dëme të mëdha nëse lejohet t'i realizojë dëshirat dhe tekat e saj.